A kartë pozitiv me Covid të burgosur, një të burgosur në burgun e Reçit? Jo, nuk ka asnjë të burgosur të sëmur me Covid-19 në burgun e Reçit, po në asnjë burg të vendit tonë. Po, përsa ka po personelin në burgje? Personelin në burgje kemi pasur të infektuar, si që kemi raportuar edhe më parë, dhe këtë numër nuk ka ndryshuar. Sa kushton një test, sa tampon e amarë që nga fitinit, me qëfar procedurë? Neve kemi pasur tampona që në fillim, sepse jo vetëm tampona, po edhe kitë reagent për testin me PCR, pra testin molekular për këtë virus, pasi jemi përgatitur që kur filloi historia e smundjes në Kinë. Dhe më pas jam lërë nga Ministria e Shëndetësisë. Unë nuk mund të flasë për vatrat të nxeta. Pra, ne e thuem konceptin vatër, por ne kemi kryesisht shpërthime familjare, të cilat janë të lidhura me grupe familjesh. Po, ka pasur edhe në fshatrat Tiranës, po jo me një numër të lartë rastesh.